është vedërzuar në polici 28 vjeqari Ilir Gjoka i cili e ekzekutoj marmë zjari ishtë të fejuar në Sheila Bakia dhe plagosi rënd babaj në saj Shaban Bakia. Iri u dërzuar pak pas mesnatës i shëqëruar nga avokati i ti. Krimi i rëndë ndodhi pas ditën e sejntës në tus të malit të zi. Autori shkoj në banesën e familjes së Sheila Bakiajt me një mjet t'i paudi dhe qëlloj me breshëri këdo që i doli për para. Plumbat i morën njetën të resë në dërsa mbeti i plagosur rëndë baba i saj, pas i vrahu ish partneren, i lirë gjoka i uniz drejt qendrës të tuzit. A i braktisi makinën në rrugë dhe humbi të gjdoj të ti. Shkak i njërjes mësohet se ishte refuzimi 19 vjeqares për të këthyar me të, ndërsa mësohet se krimi ishte i paralajmëruar. mëruar. Më 26 gusht të këti viti, Shela Bakia bëri kalzim në polici se ishi fejuar i po e kërcënonte. Në denoncimin e saj, 19 vjeqarje deklaroj se Më 25 gusht të viti 2021, rethorës 23, isha në shtëpin e prinderve të mi. I liri erdi, hyri në obor dhe unë gjitë në tarac, kur e pashu përpoqa të mbaja derën, por a i eshtu dhe hyri brenda. Pastaj më kërcënoj, as në qel, as në tok nuk do të jesh me tjetër, zdo të lejoj të martohesh me një tjetër, gjaku do të derdet për këtë gjë, Jeta jote është në duart e mia, pastaj ajo largua. Për shkak të gjithë shkaje që i lirë gjoka po më bën, ndije me kërcenuar dhe kam frikë për jetën time. Por në ato koha i vetëm u gjobit pas i prokuroria vlerëstoj se nuk ishte element të veprës penale në veprimet e ti. Ndërko, ditën e djel, qytetarët zhvillua një protest pashësore. Ata kërkua në drejtësi për vrasje në nëntëmbëdhjet vjeqares dhe jetim urgjent se pse nuk u moras një mas nda autorit të krimit pasi u denoncua nga e reja protesta zgjati saktësisht 19 minuta aq vjet sa ishte edhe viktima Shela Bakiaj.